nutrițional ofron shumë pak vitamina, Prapë minerale, IPO5. nuk është adekuat. Duhet pasur kujdes të veçantë, që thash edhe njëherë, që edhe gjatë sufurit, edhe gjatë iftarit, shtatzona duhet të konsumoj pemë, perime, për shembull në sufër supë të perimeve të ndryshme, që me marë sa ma shumë langët një të nku, po edhe prej perimeve i merë vitaminat edhe mineralet që janë shumë nevojshme për rritjen dhe zhvillimin e fetusit. Thash dritra integrale që mbajnë ma gjatë energjin, yndyrna, si është vaj u lirit, vaj peshku, ora, do me thonë gjitha këtu proteina, vezë, për shemull, në format ndryshme të përgatitjes së vezëve, fasule, dritrat ndryshme qoftë me produkte qumshtit, kombinim me produkte qumshtit që përmbajnë kalcium, do me thonë mund bëjnë kombinime të ndryshme, po jo me ngron ushqim tipik tradicional, për shembull flija ose burek, pite Cila që ta o e kemi, imponuan gjona o gjatë, po, imponohen, sidomos gjatë jo, iftarit. mund të konsumoj një pjesë caktume si desert, po jo të jetë tërsisht, Ose jetë baza ushqimit, tjetë ushqimi po kryesor. baza ushqimi duhet të jetë e mirë, mandej ti mundesh me shoqëru atë me çka dush, po duhet pas kujdes me ushqy në mënyrë adekuate. Kur është fjala tek rekomandimet për të ndjekur ndonjë program të të ushqyet, ka ndonjë rekomandim që duhet ndjek ose të paktën që ju ofroni shtatë zona gjatë agjerimit derisa në shtatë zonë? Rekomandimet janë individuale, vazhdimisht prej rastit. Apo në varë dhe të Vazhdimisht prej prej individit. rastit. Thash, ato para prakisht vinë konsultuar me ne se a mund të agjerojmë, ne i bëjmë një kontrol rutinore, edhe si pas rastit edhe i japim këshillat, po bazona në përvojën time Po. personale. E kom një grut rrezikume për tension shtatzani, unë e i thamë që duhesh me pas kujti, sa ma pas pak krip, i japë këshila në këtë drejtim, që me ullë rezikun e që regullimeve të tensionit të ajo gru. Po, këto këshila nuk ja japë një grus tjetër, për shumë që është hipotensive, se ajo ka nevoj pak për një stasi Me matë lartë, stabilizu, po. po për me stabilizu tensionin. Nuk kam gjetë asë një literaturë rekomandime, diçka që vlejmë për gjitha. Edhe vendimi për të agjëruar është individual, po edhe këshilla që i ofrojnë janë individuale, varësisht prej rastit. Kur është fjala tek shkaqet që paraqiten deri tek komplikimet e një shtatzënie gjatë agjerimit, cilat mund të llogariten si shkaqe kryesore, meqense e diskutuam ato do të thotë mos mënyra e të ushqyerit.